Kampionët në fuqi të Kupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj, djemtë e Teuta Basket, kanë fituar në përballjen e Rallës në kuadër të Kupës, duke siguruar jo vetëm një fitore, por dhe një vend për në çerekfinale. Kupa e Shqipërisë në basketbol për meshkuj ka tashmë skuadrat e para të gjysmëfinales, të cilat janë Vllaznia, Teuta dhe Tirana, ndërsa pritet dhe skuadra tjetër. Djemtë e Detit në poshtër mbrëmjen e djeshme në Ramazan Jala, skuadrën e Beslidhjes me shifrat 174, përkatësisht 32-18, 18-21, 14-14 dhe 36-21. Djemtë e Detit, krenaria e qytetit nuk e vendosën asnjë moment në dyshim fitoren, ndërkohë që skuadra kundërshtare bëri një paraqitje të mirë në ndeshjen e mbrëmshme. Me 29 pikë dhe 10 rebounde, amerikani Satterlight ishte lojtari më i mirë ndër djemtë e bregdetarëve. Ndeshje mjaft cilësore bën dhe Gorea e Brus, të cilët realizuan 21 dhe 20 pikë. Me këtë fitore mëse të merituar, djemtë e Teuta Basket sigurojnë një vend për në çerekfinale.